Përshëndetje, përshëndetje miqtë e mi dhe mirë se po takohemi sërish këtu këtë të shtunë pra në programin tonë Kuzhina Jone. Jemi ardhë në një vend dhe në një ambient shumë të bukur, jemi në Klin pra dhe do të realizojmë emisionin tonë për këtë javë këtu tek zonja Prena. Shikusja jone ka fësparësh pra Prena, nëse i kujtohet që ka filluar së fundmi për të na marrë në telefonin për të ndarë ku bashkë me neve dhe na ka mirë pritur me shumë gëzim dhe ne u kënaqëm që erdhëm këtu pra tek Prena. Prena, mirë se gjetëm e dashur. Mirë se edhe, zonja Kimete, kam prejt me shumë knasi. Faleminderit shumë e dashur, dhe sa po të kam marrë, më ke thënë që me zis ke pritë që ne të vim këtu dhe të andajmë bashkë këtë kohë. Pa pes. Edhe unë u gëzova që të njoha përse afërmi ty e gjithë familjen, edhe pra do të andajmë edhe bashkë ashtu një recetë për gjithë shikuesit tanë, si qëfar do të nga gatuash sot? Ta shumë në herë, pe kryo disa, shumë jam e gëzome, si jam taku me ty, edhe me nëzi kam pritë, edhe shfizoj rastin mi përshëndet minë e minë, gosëm dhe juhët. Pa tjetër. Përshëndes dy djelët e mi, njonin në Itali, njonin në Zvicër, përshëndes vajzën time se janë në Gjermani, jetën me qikë të agjes, dy jeti përshëndes, shumë. Edhe tashja fillojnë zonja Kimete. Edhe unë i përshëndes gjithë fëmijët e tu, pa që në shëndet edhe luma ta, qëfar nëne paskan, kështu që unë u gëzova që të një u ka e dashur. Shumë familje zërë e Kimete. Qëfar do të gatuash? Unë sot do të gatuj, e kam zhjedh një halë, të thojnë tradicionale, shumë e preferuar, shumë e kërkuar, edhe unë jam rritë me qatë halë, për zotën, të nona jeme shumë e ka gatu. Ashtë një laknuri kalamojt, ashtë, për fond të kemi dhe një amelzin, ta shmuj me a fillu, kur dush. Pra, laknur të kalamojt me qëfar mbushje? Me përrem, unë i tha me përrem mbushje, me hargj, këtu i shtoj kosmoz, të gjitha du t'i shojmë një nga një. Po, tash, këtu, tash të onë e fillaj. Pra, të t'i sjellim produktet, pa të t'i sjellim produktet këtu, edhe t'i mojë në her pasire shkar do që ka nevoj, pra ja preshi. I përgjësim, marim i qesim këtoj, i përgjësim mirë, desit asë. Njën, a shumë e shpetë edhe shumë, që të me ta ditat mëshme, ma mirë mu marë me qëtjo, edhe shumë e shëndetë, shumë e shumë, unë jam rritë me qëta. A e pëlqenë edhe familjarët e tu përra? Po, shumë, shumë e pëlqenë. E gatuan shpesh? Gatui shpesh, po, gatuat të në tjetër mënyrë. Ta shë mërë milë në kalamujt, vishë me hargja, dini që jasë mozë, jasë kosë, jasë pazin të pësi dhe shumë shpesh gatujnë qësi, që si këllonash. Ju jetani me bashkëshortin, djali, nusën dhe dy mbesat e tua. Po, dy mbesat e mija. Të tjerët janë jashtë. Dy, madë bukrat si kam, dy mbesat. Madë bukrat, ishin shumë të ëmpla. Po, unë jetaj ishë të. Dhe i ke, e kanë përcil, e ke përcil këtë tradit edhe tek fëmi, pra vajza, nuset, din të gatuajnë këtë? Po, din, po, po, din, vajza jeme, din shumë të gatuajnë, senet shumë të mira, po, inshallah. Reja, din, re në vogële kanë zvecërane, aja nuk din me këtë tradit atë tona, nuk i din, hella. Ke qenë ndë njerë të tje? Po, jo në kontra, mu i kam nejtë, atje. Edhe, ke gatu një? Po, kam gatu, po, për zotën kam gatu. Pite, i kom qitë, buke. I pëlqente asaj? A, shumë, i, shumë. Zonja Kimete, pa mozi pëlqente. Dhe kemë falë ndjejt mom, shumë, thë njësi po, nga gatuun. A kishë interesim me mësu recetat tona? Po, ja, zonë me punë, kështu, ma, nuk e interesoj ke mashtë, adin. Kështu, kishë jepë një hangë, po, mi gatu, nuk asaj. Ti kishe përzin shtu të kënuset edhe nusën tjetër, nga tha që e ke nga Shqipëria. Që kjo nga Shqipëria? Po, kja nusën që jetan. Po, njënë në kam nga Stobla. Ku është Stobla? Stobla i bjenë, komunë Vitis. A, nga Stobla, po, nga Stobla i Vitis, po. Po, po, njënë në kam zëtë dvogë, në kam zëtë rëmë, bashkë. Pra pas ke rast me hangër ushime të ndryshme, pra ndaj thash. Kur ishte dhe kja pukjanë e ajoni, pa dhe që jetat e ndryshme për njëve. Pa, e shala, pa, pa. Edhe Zvicrani janë ndryshe. Pa, pa, pa. I pas ke provu gjitha gëtimet. Aja, qka ishin dzvicës, aja i nëshke vetë. Qka ishin dzvicës?
kjo, na nesh, unë për zotën ma shumë gatun, kjo se unë. Në kështu, këtë kam atë diçka, gatuj. Mirë, e ka nusja, e ka sjell në një prej recetave tradicionale të vendit atje, e kam fjallën për nusën që jeton, Pukjanë. Tu, tu. Diçka ndonjë tradicionale? Po, zotën, po. Cilën e kanë ma tradicionale? Burekun, pitën? Burekun e kanë. Burekun, mirë e kam dëgju, po. E kam dëgju që kanë një burek me vjezë dhe me qumsht. Po. Edhe një ditë dua që ta hadhat burek nga nusja. Kur dosh? Jash, kur ta kish? Sepse ma kanë lavdru shumë atë burek. Po. Ka thënë që e bëjnë kështu, unë mendoj asi që shkojnë Shqipëri ta realizoj këtë, po ja ku e kemi këtu. Ja, po këtu ndë. Sepse ne e bëjmë burekin me mbushje zakonisht, e mbushje me djathë ose me mish ose, por vetëm me veze, me qumsht, nuk kisha edhe si kom ngrën asë njëherë ta. Si kënë ngrën? Jo. Dhe ngrën kajtë, kur dush apet bëjmë, kur dush di, unë e gash me jam. Shumë falim. Shumë e knashti i bili. Unë e di me bë pite, di pite me rrath, me rrath, kështu me të lopetët, me të pik, po. Prine, apo nga të rekon, kam dëgju një në recetë që e përdojnë një ju të komunitetit krishter, një pite me arra dhe me kungull, apo, a me lakëna, si është? Të jetë janë. A janë ato një, me një pite të jetën gjitha, apo dhe që veshë? Ja, me arra veshë, shqitët. Ajo me arra, si bëhet pitja me arra? Për zotën, nuk kam qitë, kur është me traj. S'kam qitë me arra, kur nuk kom përqinë. Nuk dalin të mira. Më ka bërë shumë për shtypje si... Sepse pite, edhe me arra, zakonisht jemi pësu me arra me i qitë hambëlsira. Po. Ja, nuk kam qitë me arra në kur. Unë për, na shjesim, pas të nuk është linde, me kongullë shjesim. E zim kongullin, e bënë shtotë të tëllë, e bënë me shesherë, vaj, edhe i shisë. Po, si kungullur që... Po, e shtojmë petë për petë. Po, petë tërë. Dhe i të lojshëm petë atë vetë. Tash, pi bli. Po, që kanë dalë mi bli, mas kemë të të lojshë, ja për banë shpia teme, ja... Po, asë. Pra, si gatim tradicional është pitja me kungull, me rasit e festës kështinës. Po, po, me kungull, pa ashtë roa ta, nuk ashtë festë. Po, edhe ashtë, pasullin e kemë, pasullin e lëmë bukër të shumë shtë trashe që, pa atë nëtë që kemë, peshkë, qësim, që gjatë. E që tu e pitja, pasulli peshki, që jam pa atë nëtë. Dhe në jam e lëzhinë që shtë të qështë. A vazhdojnë të jetë njërën si festave në përgjithsi? Po, i shana, po, për zotën, ja, pa festa, pa. Shumë veli ja prancij, shumë. Fjesta pa, sëmi pashtë, ata i kemë pashtë ashtë. A ma nuk ashtë nuk për para, pa, ashtë i falje zetë. Së ku për para jo, pa zëllë, nuk ashtë ashtë. Shumë adinë, nuk ashtë. Kanë hubë dhizë, shka më thonë, dëqysh. Ashtë, përshkojmë konë shpesh, asë për dhizë, kështë rame, që shto. Në shkip gjinja, shkip. Po, përgjësi është. Të erdhën fëmijët për festën e krishtimit? Po, gjallë i vogën më ka konë, me gjenë unë, se me gjenë gjallë, e ka një gjallë që i zotë rritja, ta ka dhejnë patët e masë mërëmi, e mërë vajza pa prej tishë. Ishë kohin i mërënë. Thash në rrënë, në rrënë pa tekst. E atë në rrënë, në kemë të allë. Samir ju ka befasur, po, në ka befasur, po. Mirë ka ljumë për festë, ama buko s'ka. Krite tash presht edhe, po i hedhë vaja. Po tash i hedhë e vaj. Me i fërgu këta? Po, me i fërgu. A i hedhë dhe krepë a veç vaj? Po, po, tash edhe krepë. Ishtë njëherë një lungë. Lungë, tash i shesim këtu, tash përrejti.
Ta shpoj vendosim aty për me u fërgu. Po, më fërgu. Njerë, fërguen edhe binë, që të fësha fitën. Të jashtëj dë mas, dë kos. Aty, ha? Po, këtu. Po, po, që, po kam mazën. E se aj, këtë është edhe në kosi, është tu. Tash. Mirë, tash po presim dhe le sa të fërgohën. Po, që të fërgohën aty, unë e filloj dhe me bromin. Po. Me njëherë bromin, ja. Ska të pilë, pa problem, me njëherë vatë. Mirë, të shofim tash po. Presh aty, varet sa dënë me botë madhe pitën, laknurin. Po. Qash qëtë dhe presh, apo ja, ma shumë? Ja, këtë që të njësitë se kështë rapitë, tash kje bjenë. Apo është këtë, i të banë nësi, rritën. Po, u fërgun preshtë edhe tash për e hedhe po, majkën, a? Hedhe, po, ojkën për e hedhe. Tash ja hodhe me një dy lëgat të ikas. Pra, kosi kulua që nga ta manë si... Po, shumë si mirë. Si po. Tash, mili, vjen. Unë kam shto dy gotë ose të vëllja, mili. Kalamojt. Po. Ja, shtaj edhe një të grejt. Pra i përzinë, po. Dy gota... Po. Një gotat. Një mizri edhe po. Një të grurit. Po, tash, ja shtaj edhe lukë krypë të. Jura. Edhe sot bukësh. Pra një lukë të mes me sot bikarbonike, po. Ose sot bukëve. Po, po. Po, tash e pjeshtë edhe, ishte edhe vaj. Sa vaj për afërsisht një kod qajit? Ja, bëlla, me ta minë, që shto, nuk e mas. O që shto, që kjo ta ma. Ta është marra përzi me ujtë vakt. A është i nëzit ujtë? Po, i vakt, i vakt. Pse i përzive këto të 2000 lata ma mirë? Po, ma mirë, po, ma mirë, ma mirë bëhat, po. Tash marrë është pasë të tëpsi. Tëpsin e ke lyme vaj? Po, lyme me vaj e kam. Brumrat krejt e dim që... Po, pa dorë. Po, pa dorë. Tash që nuk i shohem ne, është që i tërgjohë. Po, dhe restoran po të shkosh, brumin. Ato bukë që na pëlqejnë në për restorane, me dorë i gatuj. Po, dhe me dorë. Me lukë së mundë në dorë i gatuj. Jo, dhe. Po, është tjetër gjatë që na nuk i shohim. Që shi gatu me një shohim. Se cili... Po. Kështu kam i gatu. Po, po, po. Pra, komplet të brumin e mbija i qëtë? Ha? Për mi i qesë milë, se brumë nuk mëj. Se nuk i shkepe aty mërë, milë i shtoj. Tëj, edhe e qesë 10 minuta në furë, ta merë i farkore. Atër e dzeri për i furë, e mbulloj kajt me kosë. E është ti në forë rapet. Dhe ta pinë kosë e mija, të reshket mirë, të nëzirri. Dhe një gatim, a ke taku vjerën, ku një martu, a ka qenë vjerën? Po, po, kanë vjerën. A ke mësun dhe një gatim për i sajnë? Valla. Apo të gjitha i pas ke ditë? Ja, unë i kam ditë vetë të gjitha. Ja, valla, kam mësun dhe një sen për vjerës, ja. A të ka shtinë magje me njera, jo? A, zotën, po, me njëherë. Tash po e mbulon veç me mjëllë misë, ja? Po, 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 tash me mbulon veç me mjëllë misë. I shtres të holë, veç sa mbulon. Po, shtres të holë, po. Sa dhe mbërëm tash edhe me kosë në këto.
përfshishëm për duket, edhe una këtë aromën e preshjet shumë e du. Ishala për na del mirë tash. Pa tjetër, pse mës me dal mirë, ta natë mirat i hodhe aty. Preshin unë e du shumë, edhe shpesh e preferoj për mëngjes e fërgoj kështu me vezë. Qërëm, po, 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 shumë i mirë ashtu me vezë. Pak spinaq, pak presh, i fërgoj edhe mas ne im vjedi vezë, shumë e shishme, edhe shëndechme. Po, shumë, po. Ta shi e hodhe ajke, preshe, kose, krit, gjanat e mira, pëse mës me dal mirë? Edhe... Shala vjala jote. Edhe ju zmeti një abone. Fura është ngrohtë. Po, ta është ja detë nalët, fura nuk punë e qështë. Ta është nalët aja kësët. Edhe qështë, fura. Një 10 minuta lanë, fura. Dita me rifar shtrejë se kore. Ata janë qaj kosin për mi, që ku kam. Edhe e që jasë porë në pjekët për fëndimë. Pjekë kore ka marë po. Tash ka me vazhdu prapë. Po, po, ka me vazhdu prapë. Tash. Pra, dikun 15 minuta e lam në furë. Po, dikun 20 qështë. 15-20, po. Edhe tash e mbulon me këtë. Po, një litër? Po, tash, kose... Të shumim s'pa, sa mbulohet. Po, sa mbulohet. Një shkes hol, sa mbulohet. Po, po. Në shkos, gajtë, gajtë. Një angët, gajtë, gajtë. E kemi në kalamojt, dënë shama shumë harshë. Po, dhe në maj mija. Tash? Fëllojmë në forë, që se petë. Mishë më shërë forën. Ta është për një 20 minuta, besoj pjekët. Laknurin a u pjekë? Po, laknurin a u pjekë. Tjo, tjo pas pak dhe gati për sëvi. Kjo është për laknurin. Ta është po e presim sa të sufët pak edhe. Edhe do të servojmë edhe do të hajmë bashkë. Unë e gatëma laknurin, dhe tirova zërni kimete me në prejme në servosa dhe kja dhe të vjes pak. Me knasi pa tjetër. Falim dhe të shumë. Me prej 4 ora, apo me prej kështu? Hajti, këtojnë, në banë herë, herë, prej e qashtu. Ta shë edhe herë, këtaj e shumë. Edhe kështu? Po. Atër i për qështo. Qështo. E sërbën në për ta njëra. Ti djenë bëmë mirë se one. S'kam nevoj me të mësohë. Miq, pra, ja, laknuri me presh është gati, tash më e kam në pjatë, edhe do tash i ujmë edhe t'ju tregoj se qëfar shije ka. Unë po besoj që e ka shijen shumë mirë, por pasi t'a provoj, do t'ju them se qëfar shije ka. Kjumë shenë durët. Ndezë. Vërtet, shumë, shumë i shishëm, edhe shumë i kanëshëm, shumë... I shëndetë shumë bitë gjitha, sepse gjitha ato produkte që jo dhe këtu ishin shëndetëshme.
dhe plot tavolina, si shpo e shini, djath katuni që nga tregoj mprenja, kosi po ashtu, edhe spesa të ushin ketë kopshit, sigurisht. Po, kopshit, po, pa që gjanë kopshit. Gjithë shka, pra, bio, gjithë shka shëndetshëm. Edhe me plët shie, me zis po pres ta mbyllë emisionin dhe ta hak të pjesë. Unë të falemderoj shumë e dashur që na prite në shtëpin tuaj edhe ndajte këtë recet me neve. E mbi të gjitha që gjitha një familje të mrekullueshëm dhe një ngrohtësi të mirë për t'ju pasur miq. Shumë faleminderit zonja Kemete, edhe unë shumë plët dëshirë të kam prit. Edhe unë jam e gëzuar si u takova me ty, gjeta ty. Shumë jam e gëzuar, të falenderoj si më ke ftu. Si për me gatu në dishka me ty, asë kam paramenu, asë kam prejt, pi kuj, pi te e prejt, të falen të rej shumë, dhe zot i shnet, e vëllnet, sa që i shgjallë, të rojt zot i fmine, ka ki. Falim derit e dashur, gjithat mire anë. Gëzuar. Gëzuar, pa që gjithmon shëndet. Dhe dajmë për mirë u pashë. Falim derit. Mish pra ishim dhe jemi, vazhdojmë t'jemi në familjen Gjoni, pra në Klin, pra dhe tek familja e prenës. Dhe po e hajmë të drek me plët shije, e ne ritakohemi sërish të shtunën e radhës në një kuzhinë, një shtëpi tjetër. Uroj që të knaqeni me emisionet tona duke na përcjellur në kanalin ton në YouTube, pra në DTV Official dhe në të gjitha platformat shqiptare, kudo që janë ato televizive. Gjithë mirat, paqe, gjithmonë shëndet. Shëndet zgjedhve.